13 marrëveshje ndërkombëtare ende nuk janë miratuar në kuvend. Fat të njëjtë kanë edhe një sër projekt ligjesh të tjera që nuk janë miratuar në lexim të dytë, por disa as edhe në parim. Ndërkohë partitë në vend, përfshirë atë në pushtet, sërish kanë shprehur katishmëri për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Por para se një gjë e tillë të ndodhë, po vlerësohet se duhet të gjendet konsensus për miratimin e tyre, të paktën të marrëveshjeve ndërkombëtare. Nëse cilin legislatur ka projekt ligje të cilat nuk arrin të miratohen për shkak të shpërndarjes ose rrëzimit të qeverisë. Rrëdhëmisht marrëveshje ndërkombëtare nuk do të duhej këto që janë tani, nuk do të duhej që të mbeteshin pa u ratifikuar në këtë të ejte ose këtë legislatur, më thonë, më mirë për shkak që ato prekin interesin një tek të qytetarëve rrëdhëmisht në infrastrukturë, në mjedis, në ujra edhe gjërat e tjera. Fajin që këto marrëveshje po zvarritën ende, po vlerësohet ta ketë pushteti. Gabimi i pushtetit ka qenë se asnjëherë nuk e ka kërkuar një konsenzus të tillë në të kaluamën për 3 vjet të sa qeverisje, domethënë në shumicën e rasteve i ka akuzuar dhe i ka kritikuar qeverisjet e kaluara, por nuk ka kërkuar bashkëpunim. Duhet domethënë me arrit një marrëveshje për datën e zgjedhjeve në mënyrë që mpaku më kaluar edhe këto marrëveshje ndërkombëtare. Disa nga marrëveshjet që në total kapin vlerën e mbi 300 milion eurove, janë marrëveshja e kredis për programin e financave publike dhe rritjes ekonomike me fondin OPEC për zhvillim ndërkombëtar, marrëveshja për projektin e forcimit të qeverisjes digitale për ofrimin e shërbimeve, marrëveshja me Zvicrën për projektin e qëndrueshmërisë klimatike në sektorin e ujrave, ajo e bashkëfinancimit për hartimin e projektit për ndërtimin e tunelit në rrugën Tetov-Prizren e të tjera. Ndërkohë në kuvend janë edhe 66 projekt ligje në procedurë të shqyrtimit.